Një tjetër valë dezinformimi me fllad nga Kremlini ka përshkruar ditët e fundit hapësirën e mediave sociale të Ballkanit. Objekti këtë herë ishte stërvitja e përbashkët e forcave speciale të Shqipërisë, Kosovës, Kroacisë dhe Shteteve të Bashkuara e zhvilluar në territorin shqiptar. Më 16 tetor, në të njëjtën ditë kur shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Arben Kingji, informoi publikun mbi stërvitjen, kanali pro-Kremlinit Ribar publikoi në Telegram një analizë për këtë aktivitet. Në të, stërvitja përshkruhej si një pjesë e një boshti antiserb në Ballkan dhe si dëshmi e një militarizimi të rajonit në drejtimin e NATO-s. Postimi që u shpërnda më pas në kanalet e tjera pro-Kremlinit dhe portale serbe të afërta me pushtetin e Aleksandar Vučić u paraqiste bashkëpunimin ushtarak brenda NATO-s si projekt armiqësor ndaj Serbisë. Në realitet, asnjë prej informacioneve të publikuara nuk ishte bazë zyrtare, ishte një përzierje e fragmenteve të deklaratave publike, imazheve nga rrjetet sociale dhe interpretime konspirative. Burime jo zyrtare të Albanian Post pranë Ministrisë së Mbrojtjes në Tiranë sqaroi se stërvitja synonte forcimin e aftësive të përbashkëta dhe shkëmbimin e përvojës mes forcave speciale. Duke qenë se bëhej fjalë për forca speciale, informacioni publik mbi përmbajtjen e stërvitjes është i kufizuar për arsye sigurie, shpjegon burimi. Në fakt, stërvitja u zhvillua disa muaj pas marrëveshjes së 18 marsit të nënshkruar në Tiranë nga Shqipëria, Kosova dhe Kroacia, që parashikon forcimin e bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes, përfshirë trajnimet e përbashkëta, edukim ushtarak dhe koordinim ndaj kërcënimeve hibride. Por, për Kremlinin, kjo u paraqit ndryshe si aleancë antiserbe, një narrativ që u përhap me shpejtësi në rrjetet sociale serbe dhe portalet e njohura për amplifikimin e përmbajtjeve ruse. Nga Moska te Beogradi, zinxhiri i dezinformimit, kanali Ribar është një nga platformat më të mëdha të propagandës ushtarake ruse në Telegram me mbi 1.3 milion ndjekës. Sipas një investigimi të The Washington Post, Ribar është pjesë e një rrjeti më të gjerë propagandistik që përfshin edhe kanale War Gonzo dhe Starshi Edi, të cilat operohen nga individ të lidhur me Ministrinë e Mbrojtjes së Rusisë dhe strukturat e Wagnerit. Në studimin e heroin të frontit të informacionit, studiuesja britanike Natasha Groom e përshkruan Ribar si një instrument të sofistikuar të luftës së informacionit që kombinon përmbajtje analitike reale me narrativa ideologjike për të fituar besueshmëri. Drejtuesi i kanalit Mikhail Zvinchuk, ish oficer i ushtrisë ruse, përdor teknologjinë ushtarake dhe gjuhën e analizave për të ndërtuar perceptimin e një vëzhguesi neutral, ndërsa në fakt përçon sinjale strategjike të Kremlinit. Sipas Groom, Ribar është ndërruar në një nga bloget amatore në aktor strategjik të ndikimit të jashtëm rus. Eksperti amerikan i marrëdhënieve ndërkombëtare, profesor Michael Shobshikov, shpjegon për Albanian Post se kanale si Ribar përbëjnë një armë të sofistikuar të luftës hibride. Këto narrativa janë tipike për fushatat dezinformues të Rusisë. Qëllimi nuk është të bindë, por të krijojë dyshime, mjaftueshëm për ta bërë versionin alternativ të duket i besueshëm. Kjo është një pjesë e asaj që quhet lufta e zonës gri, instrument për të minuar kohezionin e perëndimit, theksoi eksperti. Objektivat e Moskës për çarje dhe perceptim. Në rastin e Ballkanit, Sloboshikov thekson se Rusia e përdor Serbinë si një nyje strategjike për të gjeneruar tensione rajonale. Objektivat janë të qarta, të krijojë ndarje midis Serbisë dhe NATO-s, midis serbëve dhe popujve të tjerë të rajonit dhe të ringjallë mentalitetin ne kundër tyre. Moska po luan me rrënjët historike dhe ndjenjat slave për t'i bindur serbët se nuk mund t'i besojnë perëndimit, thot ai. Njësi i sigurisë Avni Islami ndan të njëjtin vlerësim, por e sheh çështjen në terrenin konkret të Ballkanit perëndimor. Agjenda ruse është plotësisht në përputhje me politikat e Serbisë si në aspektin informativ, ashtu edhe në atë të luftës hibride ndaj vendet të Ballkanit perëndimor, veçanërisht Kosova, thot Islami për Albanian Post. Prandaj, mediat ruse të afërta me Putinin dhe ato serbe të lidhura me Vučićin zhvillojnë një luftë të përbashkët propagandistike. Sipas tij, analiza Ribar për stërvitjen e tetorit nuk është asgjë e re. Pretendimet se Kosova, Kroacia dhe Shqipëria po krijojnë një aleancë të fortë me SHBAN nuk janë zhvillime të jashtëzakonshme. Këto bashkëpunime ekzistojnë prej vitesh, thot ai, duke shtuar se neutralizimi e përsis ushtarake të Serbisë është domosdoshmëri për balancën rajonale, jo provokim. Nga informacionit të ndikimi,
Ekspertët bien dakord se forca propagandës ruse qëndron te përshtatja e mesazhit me kontekstin lokal. Në një rajon me ndjeshmëri historike ku besimi ndaj institucioneve dhe mediave është i brisht, dezinformimi gjen terror pjellor. Këto fushat jo vetëm që kanë potencën për të nxitur tension, ato realisht i nxisin. Në një midis ku njerëzit informohen kryesisht përmes rrjeteve sociale dhe rrethohen nga burimet e njëanshme, efektiviteti i tyre shumë fishohet, shpjegon Sloboshikov. Në vëzhgimin e Albanian Post në Telegram dhe platformat e tjera, serbe tregon se postimi i ribar është shpërndarë në 10 kanale brenda ditës, shpesh i shoqëruar me imazhe të marra nga faqet zyrtare të ushtrisë shqiptare, por me komente nxitse si shqiptarët po armatosen për luftë kundër Serbisë. Në raportet e EU vs Disinfo Mars 2024 dhe të DFR Lab 2023 është vënë re gjithashtu një rritje ndjeshme e përmbajtjes dezinformuese ruse që synojnë Ballkanin, veçanërisht në gjuhën lokale. Nga shënjestrimi i Kosovës pas tensioneve në veri, te narrativa për militarizimin shqiptar, boshti antiserb është vetëm një ndër rrëfimet e ndërtuara për të krijuar iluzionin e kërcënimit ndaj Serbisë dhe përmes saj për të dobësuar ndikimin e NATO-s, një betejë për narrativën. Në fund, betejë nuk është për territor, por për perceptim. Në një rajon ku kujtesa historike është ende plagë e hapur, fjalët mund të jenë faqe të rrezikshme sa armat. Lufta e informacionit është tashmë pjesë thelbësore e konfliktit modern, ajo që ndodh në platforma si Telegram ndikon drejt për drejt në mënyrën se si formohen perceptimet publike. Kaq shumë informacion të shpërndarë sa që bëhen konfuz për ata që kërkojnë të vërtetën, prandaj gjithçka ka të bëjë me përballjen e informacionit që qarkullon dhe mungesën e ruajtjes nga dezinformimi. Njerëzit do të dallojnë të vërtetën përsa kohë që qeveritë rajonale dhe mediat arrijnë të bëjnë zërin e tyre të dëgjohet, revizionon Sloboshikov. Në këtë kuptim, sipas Avni Islamit, mbrojtja ndaj këtyre fushatave nuk është vetëm çështje komunikimi, por edhe bashkëpunimi real në terren. Për këtë arsye, Kosova, Shqipëria dhe Kroacia duhet të hartojnë fillimisht një memorandum më pas marrëveshje politike ushtarake që në rast të ndonjë sulmi ndaj njëras prej tyre të veprojnë së bashku në kuadër të një aleance të përbashkët të mbrojtjes. Mendon Policia e Kosovës i ka shqiptuar një tiket për kundravajtje mërgënjtarit Nuha Osmani, i cili u përfshi në incidentin me deputetin e LDK-s Armen Zemaj në qendër të Prishtinës. Lajmin e ka konfirmuar për mediat zëdhënësja e prokurorisë themelore në Prishtinë, Kaltrin Shalla, e cila tha se Osmani është gjobitur për prishje të rendit dhe qetësisë publike. Të dëmtuarit, policia e Kosovës ja ka lëshuar një tiket për kundravajtje për prishje të rendit dhe qetësisë publike, deklaroi Shalla. Ajo po ashtu konfirmoi se të gjitha palët e përfshira janë intervistuar në lidhje me rastin, ndërkohë që së fundmi janë publikuar edhe pamje të reja të incidentit që ndodhi gjatë ditës së djeshme në sheshin Nën Tereza në Prishtinë. Ndërsa ka mbetur vetëm edhe një ditë shpresë për një koalicion të mundshëm pas zgjedhor për formimin e qeverisë së re, gjua politike pozit-opozit ka shkuar në kulmin e degradimit. Koalicioni për balotazhin në vushtri që kryetari i degës së LDK-s, Xhafer Tahiri, e lidhi me lëvizjen vetëvendosje, ka shpërsuar edhe më tej situatën, por rrjedhoi edhe gjua politike e kreut të LDK-s Lumir Abdigjiku dhe kryeministrit në detyrë Albin Kurti është bërë dukshëm më ashpër. Madje sipas Lumir Abdigjikut, ndërsa vite më parë ishte krenari i fotografimi me Albin Kurtin, tani kjo gjë është ndërruar në turp. Në vitin 2020 u kanë mirë medal me Albin Kurti në fotografi, Tasha Marre, tha kreu i LDK-s në një debat televiziv. Lidhur me këtë, në një prononcim për gazetën Bota Sot, foli analisti politik Zejnullah Jakupi. Sipas tij, Abdigjiku po e portretizon Kurtin si autokrat, përçarës dhe pengesë për bashkëpunim opozitar, çka sinjalizon një pozicionim të qartë konkurruese, jo bashkëpunues. Ky lloj diskursi zakonisht nuk është rastësor. Ai ndodh në periudha kur partitë ndjejnë nevojën të dallojnë qartë nga një kundërshtar që dominon skenën politike si vetëvendosja sot dhe duan të mobilizojnë elektoratin e tyre tradicional që mund të jetë ndjer i pushtuar nga narrativa e vetëvendosjes, thekson Jakupi. Sa i përket mundësive për bashkëpunim mes LDK-s dhe vetëvendosjes, analisti ka thënë se historia e prishjes së qeverisë Kurti 2020 ka lënë flagë të hapura mes subjekteve.
Ka disa arsye, historia e prishjes së qeverisë Kurti 2020 ka lënë plagë të hapura mes dy subjekteve. Mungesa e besimit është ende e thellë. Kalkulimet elektorale, LDK e di se një afrim me vetëvendosjen e Kurtit e bën të padallueshëm në sytë e votuesve, ndaj kërkon të rikrijojë identitetin e vet politik. Roli i opozitës, Abdi Xhiku po përpiqet të pozicionojë LDK-n si alternativë të qartë qeverisë aktuale, jo si partner potencial të saj, shpjegoi ai. Sipas tij, për momentin retorika agresive është pjesë e një strategjie elektorale jo domosdoshmërisht qenje e armiqësisë së pathyeshme. Vitet e fundit ka pasur edhe një fushatë ashpër mediale anti-Kurti. I pyetur nga bota sot nëse kjo fushatë mund të ketë ndikuar edhe në disa qendrime opozitare, Jakupi thekson se po, ky është një faktor real. Në Kosovë, një pjesë e mirë e mediave dhe opinionistëve kanë pozicionimet e qarta, disa pro, disa kundër vetëvendosjes. Ata që janë kritik ndaj Albin Kurtit, shpesh i japin hapësirë më të madhe LDK-s dhe Abdi Xhikut, duke amplifikuar diskursin e tij opozitar. Kjo krijon një ekosistem komunikimi që nxit më shumë konfrontim se sa bashkëpunim. Nga ana tjetër, edhe mediat më afër vetëvendosjes shpesh reagojnë me ton të fortë, duke thelluar ndasitë, vlerëson Jakupi. Në përfundim ai nënvizon disa pika kyçe të analizës së tij. Diskursi agresiv është më shumë strategjik se emocional. Bashkëpunimi LDK vetëvendosje është politikisht i ngrirë, jo i vdekur përfundimisht. Mediat dhe opinionistët po luajnë rol të dukshëm në polarizimin e narrativës politike. Në thelb, të dyja partitë po përgatiten për një garë elektorale frontale, ku secila dëshiron të jetë boshti kryesor i qendresës politike, përfundoi Jakupi.